teatrat mëdha që janë, e kanë kryjë detyren me shumë menqëri edhe dinakri. Po okay. Pëndoket që katër ekipet, katër lojt që i pam, me qatë mendim po futen në fush, që sidomos të ekipet pak ma inferiore po hin me një entuziazm shumë më të lartë, se për ta është ndeshja i jetës, edhe një fanyre një 30 minuta deri sa pja ulshan në tela, pak po mohon, po mbrohon pak ma tepër. Tani, do më dhënë, kur po lodhëm pak, po fillojnë kadal-kadal me sulmu, pjesën e dytë mo, do më dhënë, i kemi po krejt këto ekipet e mdoja, në qatë mënyrë e kanë fillu lojen. Edhe pse, do më thënë, që sa vjetë që e për cili botërore evropian, më i me thonë që është ma interesanti edhe me befasit ma të mdoja, ty janë njës prej Argentina-Arabi, e tani Gjermania me Japonin, ka qenë me për surprizat. Befasit do të vazhdojnë edhe në fazat tjera, në qërekinore. Nuk ka ma shumë befasi, do më thonë, varë tash me Kroacinë, besoj që Kroacia është mjaft e pjekun, edhe mundet me i bo bolë Japonisë, po nuk i dijet. Japonesë janë tregu të mirë, Brazili mendoj që në lojën e fundit nuk e ka dhonë atë maksimumin e vetë që pësoj humbje, edhe i ka rujt disa lojtarë për këtë ndeshje, nuk ma mermenja që e humbë këtë lojë, edhe mendoj që Brazili shkon pa tjetër, këtu nuk po di që ka me thonë, të Japonia me Kroacinë, kisha dasht me shkuj Kroacia, Maroko-Spanja. Po, Maroko ka qenë... Ndeshje vështirë. Do më thonë, befasi e radhës. Spanja me ndoj që shkoj. Spanja këtu ka luaj taktikisht fantazi, sepse prej kësoj anë... Ka dalë automatikisht me ekipin tjetër me luajt. Në që është bërë qëllimisht kjo? është me ndohet? 100% qëllimisht. 100% qëllimisht e është... Njërën që shkan lujt, si me dhe qenë e qëllimisht, ashtë nuk mundja me... Ata kenë 1-0, tu edhe heqë. Edhe i bënën matematikat të një zhveshtore. Edhe... I më kanë qenë o disa reagimet futbolistë, kanë njëpë një video kë Litori Koke i tregoj këdhe rezultatit në ndeshës tjetër, Litorvit vjetë, bashkë Litorve, më vërtet. Që që e dishin që Gjermania e ka pa tjetër 1% ftyrës me pështu. Se një qeni shkoj, ftyrës, tani hajtë vesh 99% ftyrës ta hupmi, të fitojna mirë, se s'mu i kja të me fitu me 7 gollat diferencë që... Kemi mirë, edhe Gjermania me hupë. Me turke Gjermania... Edhe Gjermania të hupke ma mirë. Kore boni Sponja kështë, edhe Gjermania të hupke. Po, e dike Sponja që së... Ata dhëtë me shku në shpe. Këtu është e pjesa që jo fregova barazimit Zicrës. Futboli është... A i tensioni këndodhe... Shumë shumë dhe më ndeshën minutat e funë... Po, këndodhe tensioni, aty e pata një farë drojët madhe që aty ka emocioni që Janisi ka pak uzgjat 10 minuta, 11, asa uzgjat? 11. Edhe hupi pak, thash po hup, se gjaka normal, lejtari qëndror. Menova si mëspo eshtin ta se ndveqë edhe nuk po e lejojnë me... Me organizim lojet. Që ku konë mundësie ma dhe me posë kartën të kësh nëse këshim barazur. Sakt, vetëm po, sakt.